Lasse, ilgoj, që ne... Jo më duhe që vitha që që zëtë që në të bjuhë, të tonë ka pak e mabaj. Edhe ta tonë kanë begnu, unë hejtë se vabë, ohe më ka morë. Ja, ja, një ka një, dy, po. Po, po. E më dëra? A, a, zërë. Ja, shkri qore, vëna. A, i zërë, në rrë, po. A, i zërë, në rrë, po. Thank you.
Goodbye.